Po ta jap edhe një informacion. Po më pengo që kjo mizë, e pora që po fullim për qeveri e dyta zarë miza, po me ndonë që jam alo deputet. E kena tjere. Okej. Po i mizë, si jam deputet, mu largo. E tash, ashtë një problem, për shembul që Ministri Latifi ka qenë kategorik mjadhon italianve licencen që italianët kanë investu miliona euro e kanë ndërtu një spital të veçantë për operacione shumë të veçanta në Kosovë, operacione cilat kryhen vetëm spitalet përëndimore. E tash mjekët italianë kanë posë më ardhë këtu me i botë qëta fëmi operacion. Dhe krejtë kanë ndërtu infrastrukturën, krejtë ndërtu spitali, në dalje të Prishtines, po të them edhe detajet, dhe kure ka po ministri që këfar bordi që po thot Afrdita, që jep licenca, janë vetëm për me sabotu mjekët, aj atyre ka qenë edhe njëra prej arsyve që kjo është shoku. Ta një lindë pytja, si vjen një mjek, vojza ime që a mjekën nga Suedia, dënë me orë në Kosovë me operu fmi, e ti spjep licencen, kura jo e ko licencen Suedi, në Amerikë, ideja e Rifat Latifit ka qenë kjo, që mjekët që vinë nga vendet përëndimore, që janë të licencum atje, në mënyrë automatike me invlejt licenca dhe këtu. Jo këta, unë po thamë, që e murra shambullin në detë muj me ta prunat përfaqësuse në këti projekti, bashkë po e thirë në emision me neve, me ardhë, edhe ajo të tregon në për qëfarë kalvarit të dreqit ka kalu ajo që 2 vjetë e nuk pjadon licenca.